Live from Tirana. Live from Tirana. Dëgjojmë tani nga Lenny Kravitz, ndërkohë jemi lidhur telefonikisht tani me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe na pret aty një artista shumë e talentuar, që unë e kam shumë për zemër, është Wendy Mancaku. Wendy, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe edhe në këtë formë telefonikisht në Live from Tirana, edhe pse këtu është ora 10:20 e mëngjesit, aty tek ty sa është e dashur? Këtu është ora 1 natës, nisi i gjeta. Mirë mbrëmë. Të kërkojmë ndjes që të kemi mbajtur zgjuar deri në këtë orë, por pa humbur kohë, dua ta nisim bisedën për këngën tënde më të re me titull Jap jetën, e cila prej 2 javësh është pjesë e top list. Më tregu pak se çfarë të ka frymzuar ty për të sjell pikërisht Jap jetën. Jap jetën ishte një nga ato këngë që teksa ti dhe e shkruan, thjesht shkruan veten me pak fjalë. Ishte një nga këngët më të lehta për të shkruar dhe nuk e di pse unë zakonisht tani që kam ardhur dhe këtej më vjen më përmbar të shkruaj në anglisht sepse atë gjithkohës. Por ishte një nga ato këngë që me vërtet nuk i përshtatej asgjë tjetër përveç se ta këndoja në shqip. Edhe fjalët teksa po mundohesha të zbuloja atë melodin, fjalët më erdhën vetë, ja, jetën, edhe ashtu erdhi kënga me pas fjalë aty në atë studion time të vogël. Edhe tash po bëj dhe unë diçka, një comeback për shqiptarët e mi. Bukur. Po mirë, me pak fjalë është një, po mund ta quaj një histori personale e jotja? Apo thjesht një mendoj që është më tepër një këngë që çdo kush mund ta përdorë si dedikim për dikë që ata në vërtet mund do jepni një jetë. Dhe unë mendoj që edhe si shprehje, domethënë është një shprehje shumë e bukur që kemi në gjuhën tonë në shqip, unë jap jetën për ty, është diçka në vërtet që mban goxha pesh. Kështu që mendoj që këtë këngë mund t'ja kushtoni çdo kujt për cilin i bëhet një tjetër. E rëndësishme është që ta kesh seriozisht kur e thua dhe kur e bën këtë dedikim. Tani Wendy, për kë e jep jetën ti? Unë e jap jetën për familjen time. Tjetër apo vetëm tek familja? Familjen, miqt, mendoj familja është kryesore për mua, ato me vërtet kanë bërë shumë dhe janë arsyeja që unë jam këtu ku jam sot. Kështu që po marr dhe rastin që t'i falenderoj publikisht. Dhe i meritojnë të gjitha fjalët, por më tregu pak e dashur se si dhe çfarë je duke u marr në Amerikë. E di që je shumë larg familjes, e di që kontaktet janë të shpeshta, por ti me çfarë je duke u marr edhe objektivat që ke, e di që disa prej tyre i ke arritur dhe aq e talentuar sa ç'je. Jam e bindur që edhe me më shumë punë do ja dalësh mban, por çfarë je duke bër aktualisht? Atëherë unë erdha këtu për të studiuar, mbarova studimet, mbarova bachelorin në Studio Composition në New York. Dhe pastaj vazhdova duke punuar në New York në 3 shkolla private si music instructor, isha vocal coach, piano teacher, do më thëmë sëra dhe piano, edhe songwriting nga pak, edhe ndërko nëzora albumin tim të parë në anglisht. Dhe si quhet albumi i parë në anglisht? Albumi parë në anglisht quhet You and I, do më thënë unë dhe ti. Edhe më pas kështë të gjithë, po mbaroja shkollën, mora një vit, punova një vit, dhe pasaj thash, ok, pash New Yorkun, dhe pasaj vendosa të zhvendosa në Los Angeles, këtu tani jam në California. Edhe thash, ta përvoj edhe një herë këto West Coast, se si është, sepse edhe kjo është një pikë shumë e madhe e muzikës, si që ishte New Yorku, dhe ka goxha diversitet edhe gjëra për të mësuar gjithashtu. Që unë po vazhdoj të shkruaj, kam një këngë që gjithashtu do dali në
këtë muaj në fakt, me datën 19 nëse nuk jam nëse kam saktë datën. Gjera shpejt, po. Shumë shpejt. Ja, kështu që po. Ja, kështu që po vazhdoj, kam nisi një plan që të hopefully me të nxjerr një mini album. Mhm. Kështu, një këngë, një këngë çdo muaj. Shumë mirë. Po, ky mini album që po fletet e kënga që do të dali së shpejti, do më thoni bje për një javë, mos gaboj unë me llogaritjet, ose rreth pak më shumë si një javë, do të jenë këngë në Shqip, në Anglisht, apo një ndërthurje e të dyjave gjuhve? Mendoj që do jenë një ndërthurje të dyja gjuhve, më parë mendoj që duhet të këndoj vetëm në Anglisht, duhet të këndoj vetëm në Shqip, që të kap gjithë cilin treg, po kam kuptuar që nuk kam se të zgjidh vetëm një. Normale që objektiva është të bëj diçka internacionale dhe të mundohem të lis të dyja ato, por mendoj që ky album do jetë gjithë shqip gjithë anglisht, është një le të themi një bashkëpunim të dy anëve të mia. I ku jam sot dhe nga kam ardhur me fakshaj. Gjithashtu një nga ato këngët që është gjithë në anglisht shqip, sa pëndora me Melodajnën, motrën time. Po, se, kishë Melodajnën në studio. What will you do? Po, dhe nëzorëm direkt, mas nëzorë Dajna këngën e vetë, edhe e ishte një loj eksperimenti, që të thamë do bëndi qka hibride, do më thënë gjusëm shqip, gjusëm anglisht, që ti bashkonim, do më thënë këto dy botët. Edhe me thënë të drejtën, unë mendoj që ja kemi realizuar, po tani nuk e di në betet publikut që ta të gjojë dhe të jetë. Personalisht, ju njo prej shumë vitesh, edhe më vjen mirë që dy vajza si jo, si që është Wendy edhe Melodajnë Motra, përveç një talenti që është dhunti e lindur, kanë punuar aq fort dhe punojnë shumë për të arritur, edhe jam e bindur që do keni edhe më shumë sukses, dhe për këto jam e sigurt. Por Wendy, unë them kështu, dëgjojmë pak këngën Jap Jetën, do të marr edhe pak minuta, qëndro në linjë dhe më pas kthehemi prapë në studio për të folur edhe për gjëra të tjera. Dëgjojmë Degenere nga Mike Towers dhe Benny Blanco, ndërkohë që kemi në lidhje telefonike edhe për pak minuta Wendy Mancakun. Wendy, dua të të pyes pak kënga që do të dalë së shpejti, si e kishte titullin? When I Think About You. Ajo është një këngë që do jetë në anglisht. Edhe është dedikim për mamën time. Kështu që bukur, edhe e meriton edhe mami, sepse e di që është një mbështetje shumë e madhe dhe e fortë, jo vetëm për ty, por për të gjithë artistët e tjerë të familjes. Wend, më të rego pak e dashur, kur je tani, ti je shpërngullur nga New York, ku je në Kalifornia tani, dhe çfar të mungon më shumë nga Tirana? Për vetë familjes dhe miqve në vale, në fund të drejtë në ushqimi. Ushqimi, a? Nuk e di, nuk kam hasur, do më thonë ushqim si tonin në asnjë vend këtu. Aq më tepër është akoma dhe më rrall këtu në Kalifornia, sepse në New York ke gjithë shqiptar, qoftë në Bronx, qoftë në Manhattan, do më thonë kemi këto komunitete tona të vogla, po këtu e vështirë. Kështu që gjë e parë që Wendy kur të kthehet në Tiranë, çfarë do t'i kërkojë mamit? Për të gatuar? Po, që të lutem. Mirë, përveç faktit, dua të të pyes pak për muzikën jazz, se e di që është gjithashtu një gjë që ti e ke brenda zemrës edhe shpirtit, edhe a do të ketë një album prej teje vetëm dedikuar muzikës jazz? Muzika që unë, normale që jazzi është një nga influencat e mje, le të themi, to neo soul, po më te përgjë vetën tek R&B-a, më të fundi, do më thonë, R&B dhe ndë njëherë edhe pop, kam një dikon që mund t'jenë pop, që jam pak më ritmike, por unë vetën e gjejë më te për tek to R&B, soul, do më thonë duke luetur me tonalitetet të ndryshme, me akorde të ndryshme. Dua të bëj diçka që është ndryshe sonically. Kështu që jam akoma duke u munduar të gjej
atë soundin tim. Jam mendoj që jam afër. Por vazhdon dhe ndryshon. Domethënë kam parë veten nga viti në vit me çfarë dëgjoj, edhe ajo gjithashtu më influencon normale, por mendoj që me këngët që do të postoj, do dalohet ajo në ndryshimi nga zhani në zhane, ose se sa jam rritur unë si artist. Mm-hmm. Dhe dua të të pyes tani pak për bashkëpunimet. Artist apo artista e huaj që të dojet kishe një bashkëpunim? Le të ndërrojmë ti në pragë si gjumit, që isha të bësh dhe ndra të bukur. Po pra, unë po luftoj. Mendoj një nga influenca dhe mje më të mdhaja, dhe këto në po flasëm artistë të huaj, of course, është Her. Her. Në, no, më bukur. Po, H, E, R, e ka imi. Po, e njohim. Okej, okay, për t'i gjuhet, për që nuk... edhe ajo bën paka shumë një lë muzikët në gjashme dhe ajo ishte fillimi i R&B-s për mua, le të themi. Normale, përveç artistëve tjerë të mdhenjë, si që janë Rihanna, Beyonce, që kind of like si me sënë paved the way, që atë hapën rrugën me muzikë. Kome të përpishën të mund. E di që lista është e gjatë dhe do vazhdoj edhe shumë artistë të tjerë, dhe është krejt normale. Por, Wendy, dua dhe të pjus pak e dashur, si është këj procesi i kryimit të një këngë të këty? Dhe më thonë, mund të jesh duke ecur në rrugë dhe fillon dhe diska të ngacmon dhe pas të shkon në studio dhe fillon e zhvillon? Varet, me thëmë të drejtën është për çdo këngë ka qenë shumë situational, do më thëmë varet nga situata. Mund të kem qenë duke parë një film dhe një situatë më të më këtë frumzuar. Unë e mendoj vetën si një vesel, do më thëmë, edhe qëfarë edhe e marë, si më thëmë, atë frumzimin nga gjërat ndryshme. Mund t'jetë situata personale, mund t'jetë, si të thash, një film, mund t'jetë, në shumë të drejton, zakonisht jam më tepër e frimzuar nga ndjenjave, dhe më thënë qofë janë dite ndjerë, dhe qëta shumë të fort, qofë në ndjenjë e mirë, qofë në ndjenjë e keqe, ajo do më frimzoj, që të shkruaj edhe në këtë lojë mënyre, edhe ta shpreja të ndjenjë, se ta të largohet, si më thënë. Mirë, dua të pyes pak tani, nëse fansat e tu duhet që të mbajnë mend vetëm një gjë prej teje, çfarë do të doje ti që të mbanin mend ata? Ose ato? Mbanin mend vetëm një gjë? Po. Por çfarë do të doje ti që të mbanin mend? Muzikën, sigurisht. Në qoftë se do mbanin mend, you know, qoftë edhe vetëm një këngë, ajo do të thoshte gjithë botën për mua, kështu që. Tani, a ka një këngë, Wendy, që kur dita nuk shkon edhe aq mirë, edhe që ndihesh pak si e trishtuar, po them kështu, një këngë që të kthen humorin më një herë, që ndoshta mund ta këndosh kudo që të jesh? E vështirë. Ja, e vështirë. Unë tani që po e mendoj me së drejtën, nuk para gjej muzikë. Nuk dëgjon. Kur nuk ndihem mirë, jo. Më tepër e shkruaj kur ndihem mirë dhe ashtu e ndjen nga sistemi dhe sikur se çohen pastaj. Okej, okay. Por nëse do të pyes, ja, tani e gjitha është hipotetike kjo biset që po bëjmë. Nëse muzika do të kishte ngjyrë, qëfar ngjyre do të kishte për ty? Blu. Po pse? Nuk e di, mendoj që është një ngjyrë neutrale, do më thonë, barë se si e qikon, mund tjetë një ngjyrë sad, si me thonë, po mund tjetë edhe një ngjyrë happy, varet nga perceptimi jot,
Edhe varet nga nuanca e blues. Patjetër. Edhe e fundit fare. Nëse Wendy do të ishte instrument muzikor, çfarë do të ishte edhe pse? Këtu jam tani, ti e di që un kam luajtur piano dhe e di. E di. Shushë do ishe një piano e bukur. Normale që do isha piano. Thjesht mendoj që piano si instrument në vetvete ka shumë potencial, ka shumë tingull, ke ato tingujt e poshtë, ke tingujt lartë, domethënë ti mund të orkestrosh diçka vetëm me piano dhe të ngjash si orkestër. Bukur, më pëlqen zgjedhja dhe nuk e di pse e nuhata që kjo do të ishte zgjedhja jote dhe jo parësyre. Mirë, edhe një gjë të fundit fare. Si po të duket tregu muzikor aktualisht, sepse duket sikur kanë lëvizur pak themelet e muzikës edhe artit të mirëfillt, edhe çfarë të bën që të vazhdosh të punosh fort për të pasur pikërisht atë Wendin ashtu siç është, parë në kursin e gjërave që mund t'i dëgjosh gjithandej? Tregu muzikor këtej është në vërtet shumë ndryshe, thjesht sepse ka shumë diversitet dhe lajmishmëri në këngë, në kultura, kështu që me vërtet ka dhe më shumë dhe të themi konkurencë në një dhe mënyre, por një gjë për mua që unë jam si t'i themi në true to myself. Domethënë kam gjetur se çfarë dua të bëj unë në jetë, kam gjetur atë qëllimin tim në jetë, edhe është që të vazhdoj të bëj muzikë. Kjo është ajo gjë që mua më bën të lumtur, edhe kjo është ajo që unë dua të vazhdoj të bëj, të ndihmoj njerëzit e tjerë mbase kush e di që e dëgjojnë dhe që e pëlqejnë, dhe që Bukur. Wendy, unë dua të të falenderoj shumë e dashur që ishe me ne, të uroj një gjumë të ëmbël dhe të qetë në vazhdim për ty. Dhe uroj të shihemi në Tiranë së shpejti. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.